pak ti, mikin këto ti me mikin, pak une me mikishin e zbus me e sopin i shënë. Isha, manë se më përmi e, manë se më ngesh të tishë, a që ta më përmi e, që për i zhjeve. O, Vili, o! O, Vili! Mërhabo, afti, Miki. Mërhabo, Miki, mërhabo. Po, a mujtja më ndole? Po, mujtja më dikur këtë alë, që shka përsytë? Po, mirë erë, mërshqë, mirë. Mirë, ka prozë, zote. Mirë që gjëtëm në dëna. Nështë ta imi vanu, nështë ta këndosh ma heret, edhe për tjera punë me orë, për sot jo morë në një punë, që ka shtile. Hajde, hajde, kërë, ne hajë bërë më bi. E, si kemë qërëse më. Po, ti këri hesapët të tua, e punë të tua, qysh, tu shte, na duhet më përgjecë. Unë e mek, preja të që më ka po zote i mek me tyje, unë e hesapët i këm pas të kërinë e këtë. Edhe ne e në bërë shumë gotë me tërta në të mija të përcijet me këtë qikë. Shala është kësë me të hojë. Zotë i bërëqet, u dhoshtë. E i shala për herë për gëzime. Amen i shala. E për që si punë zhvina. Amen i shala, amen i shala, veç për të mirë i shala. Për ti përmë duke dhe me pas mund se ka kletën se e vogën më kishë duke për qikën. Për se këmë më shtu qikën heq. Janë me shtë mirë, janë me shtë sujt. Dukall të dosma këtu, nuk të boj njëre, veç isha Allah është djoli mirë e johet.